E patëm para 2 ditë storin për për Zhegrovën. Po. Tash është një përmbledhje, një përmbledhje. E tan Zhegrova e pata, po, se jam në njëllë. Po. Është vëllëzërve Sahiti, cilë të kemi pas rrasin e pa dhe e mirin në një profil ti që kemi bo ma herët. Kështë që kanë ullëtu për në standart të lirëgjit dhe kanë bë provat e tjo, kështë që mësë më zgjallë ma shumë, gjithë shka është në story edhe më një. Oke, të përshu një storin, pra. Puna nuk u shkoj huqë. Talentët Prishtinas e ranë në sytë të klubi Standard i Liezhit, ku edhe pranuan ftesat për të udhëtuar atje. Welcome to Belgium, my friend. Bienvenue en Belgique. Un joueur de Prishtina dans sa catégorie. Et ici, vous avez mon ami Suat, qui est une méga star en Europe et qui sera le bienvenu parmi nous au Standard de Liège. Me të arritur në Belgjikë, vëllëzërit Sahiti u pritën së pari nga menaxherët shqiptarë. Gjithçka ishte bërë gati për ta që java e provave të kaloj si është më së miri. Ëndra e tyre vetëm se kishte filluar të realizohej. Tani, ju vishë kini me fitu, të Hamburg, rim relax, shko flani. Nese ne o të në rime gjëvatin sabal, më thonë në shtatë, hambash, shpejtë e shpejtë. Kur ora numron të 9 e mbrëmjes, filloj edhe aplikimi agjendës. Si pikë e parë ishte pushimi, sepse dita e nesërme do të ishte sfida e parë për ta. Të habitur se çfarë po shihnin me sytë e tyre, ata vazhdonin rrugën për në Akademinë e Standardit të Liezhit. Dita e pare ushtrimeve ishte sfida më e madhe për ta. Vrapimi i 20 km ju bëri me dijet që fanelat duheshin ndjersitur mirë që nga filimi. Do tjetë një javë e mundimshme, sot duhon treningu i mirë, me gjeneratën unë anamet, shpresë që kam bëhë shumë mirë, në fund me nalani përgjigjet të mirë. Ambientimi vetë se kishte filluar, ushtrimet shkonin si pas planit ku vullneti për punë nuk mungon te. Gjithçka shikohej me lupë, si nga trajnerët, po ashtu edhe nga menaxherët. Drejtori përgjegjës i transfereve të klubit të Standardit të Liezhit ishte ai i cili vendosi të ujep rastin këtyre djelmoshave. Ata nuk po e zhgënjenin. Non, donc moi j'ai été à Pristina ici voir les matchs et j'ai vu beaucoup de jeunes joueurs, entre autres Eden et Emir. J'ai été vraiment très surpris par la qualité des joueurs. Donc moi j'étais convaincu qu'ils pouvaient venir au Standard. Bon, on a fait le nécessaire pour qu'ils puissent venir et ils ont fait des tests ici, on est vraiment enchantés. Ils ont fait d'excellents tests, tous les entraîneurs ont été positivement surpris. Donc le Standard est très intéressé par ces joueurs et maintenant bon, bah, il reste à trouver une solution avec, avec le club et avec les représentants des joueurs. Edhe pse 2 vite më i ri, trajneri i Gjeneratës Unis tani nuk hezitoi ta inkuadroi Suat Sahitin në ekipën e tij. Par rapport, par rapport Suad, ça fait une semaine qu'il est, qu'il s'entraîne avec nous maintenant. Je sais aussi qu'il a, qu'il n'est pas à 100% encore, parce qu'il avait une petite gêne. Mais les entraînements qu'il a fait avec, avec nous, tu vois bien que c'est un joueur qui a au moins une grande intelligence du jeu quand même. C'est un milieu terrain qui pense souvent vers l'avant. Il prend son ballon, le contrôle vers l'avant, c'est tout le temps intelligent. Les passes qui suivent après, c'est souvent juste. Alors, on peut considérer que c'est un joueur intelligent qui a beaucoup de qualité et qui aime animer dans les animations offensives. Maintenant, c'est sûr qu'il y a encore un travail à faire avec le jeune, parce que c'est quand même 96, il est jeune. Mais ce qui est intéressant, c'est surtout l'intelligence technique qu'il a qui amène dans le jeu, et surtout dans l'animation offensive. Ça, pour moi, c'est quelque chose, c'est un grand atout. Alors moi je pense que si on peut discuter de ça et travailler tous ces atouts-là,
je pense que ça peut être un bon joueur pour la suite. Ouais. Shumë pun ishte dashur, derisa të bëhej e mundur, por menaxherët shqiptar promovuan futbolistët kosovar as mirë sa që mbushën mendjen belgëve se Kosova është treg i mirë për futbolist. Kemi arritë me binda da që tenan Kosovë ka talenta shumë të mëjë. Mas disa bisedave që kemi pas, kemi marrë një vendim që kemi uthu bashkë me Marko Anacelarin në Prishtinë, edhe kemi vizitu, kemi shiku disa lojna, kemi po talenta shumë të maj që do të me falenderu Vedatin, Vedat Bajrami që na kam imu shumë për këtë punë. Momentalisht kemi marrë tre lojtarë për Prishtinë atje, edhe Sadi, edhe Emiri, kanë tregu vetën shumë mirë, dhe me thonë standarde shumë i knaqe me ta, edhe momentalisht ata veç mujnë me nështu edhe jënë lojtarë standarde. Puna dhe suksesit e tij sa i përket shitjes së lojtarëve në botën e futbollit është e njohur. Ai ka në menaxhim futbollistin e njohur Imo Enzekel që luan në Belgjikë. Së fundmi ai ka punuar me partnerët e tij që Emirit Suadit dhe Edonit tu ipet shansi jetës dhe këtë e arriti. Mais en fait, en réalité, notre projet c'était d'abord d'aller faire une prospection à Pristina, donc avec mon partenaire Djevat Abazi et notre grand ami Vedat Bayrami, donc qui a énormément contribué à notre succès dans la collaboration de pouvoir prospecter bien évidemment le talent qu'il y a dans les Balkans et notamment à Pristina. On a passé 4 jours fantastiques à Pristina, on a vu le talent et on avait décidé de prendre 3 joueurs. Il y avait une liste de 5 joueurs, mais on en a choisi 3. On a pris Edon avec les 2 frères Saïti, donc il y avait Souad et il y avait également Emir. Ces 3 joueurs sont venus donc il y a quelques jours avec M. Fatos et M. Ilir. Nous avons passé une semaine fantastique à Liège, au Standard de Liège bien évidemment. Et là il s'est avéré que ce que nous avons vu à Pristina s'est avéré que c'était des joueurs de très très grande qualité et raison pour laquelle le Standard a pris la décision de les signer tous les 3. Kur javës së provës u kishin sosur edhe sekundat, ethet vetëm atëherë kishin filluar. Përgjigja pozitive u arrit, Suad dhe Emir Sahiti kaluan provat në klubin e Standardit të Liegjit, ku edhe zyrtarisht janë bërë pjesë e këtij klubi. Unë jam 19 vjeqar, ku më shtru me Unis Tenishat, kësaj skuadre. Treneri, stafi, më kanë dhënë një përgjigje që jam i pranuar në këtë provë. Tash pritet kur të shkojnë përgatitje morë me u bashkangjit kësaj skuadre të Unis Tenishta. Fal kontaktit me Vedat Bajramin, kemi ardhur në klubin Standard Liège, kemi stërvitur me U17 dhe U19. Pas një javë prove, kom marrë përgjigje pozitive që mund të bashkangjitem klubin Standard Liège. Talenti që arriti në Belgjik, atëherë kur vëllezërit Saiti kishin përfunduar provat, nuk harroi t'i përmend meritorët që po i realizonin ëndrën e jetës. Po i kisha dashur me falenderu Ozin Vedat Bajrami, që i ka kontaktu këta të klubit Standard Liège. Edhe unë ka gëzu shumë fakti që a i ka njëftu këta që unë njëm një talent, edhe unë ka hormi që unë ka vlerësu Standard Liège si një vitor i mirë dhe jam pranuar në provat këtu. Shumë punë për vetëm 3 javë kohë. Askush nuk mund ta imagjinonte se kush qëndronte pas gjithë kësaj ngjarje. Çdo kontakt dhe takim kishte kaluar përmes tij. Ylli i humorit shqiptar që dikur ishte portier ende nuk i është shuar dashuria për futbollin. Ka lindë gjithçka shumë rastisht edhe të e pas parasysh profesionin tem. Kontaktet e mia, lidhjet e mia me diasporën, me shumë miqtë e mi dhe dashamirët e mi. Në këtë rast, mu dhez një dritë e gjelbërt edhe e shfrytëzova një kontakt cilin e kam një mik shumë të madhë temin, i cili jeton në Belgjikë. U lidhë këj kontakt me Gjevatin, normal që unë e shfrytëzova komplet autoritetin tem edhe besimin, edhe ata e besun, erdhe krahu i djathë i presidentit Standard Liegjit, Marko, erdhe Luana Metaj, menaxheri i lojtarëve më të mëdhenj që është në Evropë. Erdhe në Prishtinë, e kena po ndeshjen për safërmi të Edon Zhegrovës, ju ka pëlqyer shumë.
edhe unë I nala thash, janë edhe dy talenta tjerë cilët nuk e kini pa, kanë me lujt tash, I bëke loja dhe më njerë mas U15-ave, me lujt prap Prishtina, edhe tha cili është, është numri 19, është Emir Saiti, po është ashtë edhe bavit I Suat Saiti, cilin halas e kini pa, është Ronaldo Dyshi, këta kanë udhëtu atje, I kanë kry provat, janë 100% pranum prej klubit. Vedat Bajrami ishte personi kysh për këtë udhë lidhë se ndërmjet standartit të Liezhit dhe futbolistëve. Gjdo e-mail, gjdo ftesë zyrtare, gjdo hap e kanë marrë për mes meje. Takimet ju mba në zyrën tem, mas pare. Për mu është një nderë edhe një respekt shumë I veçantë mi pa tre djemë Kosovarë, tre talenta që mujmë nga përpasu në tarmën në përkrejt botën, gjatë që ka nuk mundë me bo asë politika Kosovës. Interesant, ta është të më thonë këta dytë kanë marrë përgjigje pozitive. Po. E me Zhegrovën, që ka ndodhë? Zhegrova është duke mbajtër pasi që kur ka përfundu java e provave të vëllëzërës Haiti, a I vetëm ka orë, kështë që në këtë fund të kësa jave pritët edhe përgjigja për edhe Zhegrova. Ok, mirë. Këta ishtin pra tre futbolistët që kanë udhëtu në standard Liezhë, e pa me dhe pak se si funksionon sistemi I transferimeve, I provave atje dhe që ka me ndunë zyrtarët e standard Liezhit për ta. Falënderit edhe Njerë Fatos, nuk kemi ma shumë kohë, të vazhdojmë tash me ngjarjet e fundit sportive nga mbrëm edhe sot.